Kjo është vetura Ferrari Formula 1 që do të jetë e pranishme në çdo qytet të Kosovës, duke u dhënë hapësirë adhuruesve të shpejtësisë të shohin nga afër bolidin Formula 1, skuderia Ferrari. Këtë veturë ka prezantuar kompania Shell në një ceremoni solemne me sloganin "Mbushëndjenjen Formula 1 Ferrari në qytetin tënd". Disa prej të pranishmeve nuk humbën rastin të bëjnë edhe fotografi. E menaxheri i kompanisë Shell për Evropën Juglindore, Vim Reigman, tha se sjellja e Ferrarit në Kosovë bë e mundur nga partneriteti që kjo kompani ka me Ferrarin. Ky tur i Ferrarit Formula 1 në Kosovë është bërë e mundur nga partneriteti që një kohë të gjatë e ka Shelli dhe Ferrari. Të gjithë kemi mësuar nga ky bashkëpunim me Ferrarin, e kemi përdorur për të zhvilluar derivatët të kualitetit më të lartë. Karvani i Shellit vizitën do ta zgjas nga data 17 deri me 30 korrik, që gjithashtu do t'ju mundsoj vizitorve dhe dhurata të veçanta. Për ndryshe Shell operon në 80 vendet të botës duke shërbyer kështu 30 milion klient. Ofron shitje me pakic dhe pranishme në Kosovë është më shumë se një vit, duke u ofruar konsumatorve cilësi dhe kualitet të lartë të derivateve.